Të ndëruar miq, në moshën 51 vjeçare, sot ka vdekur regjisori Bekim Lumi, i cili ka 2 vjet që po vuante nga një smundje e rëndë. Megjithatë, ndonse dihej për smundjen e tij, ndonse po bëheshin përpjekje për ta ndihmuar regjisorin Lumi që ta kapërcente edhe këtë sfidë të jetës, ai nuk e arriti dhe vdekja e tij prekuar dashësit, sidomos njerëzit që e kanë njohur nga afër këtë personalitet. Të martën, pra nesër, më 31 korrik të interesuarit kanë mundësi të shprehin respektet e fundit për regjisorin Lumi në fillim në orën 12 në ambientet e Teatrit Kombëtar të Kosovës, ndërkohë që ceremonia e varrimit Bekim Lumi do të fillojë në orën 14 në varrezat e qytetit në Prishtinë. Në vazhdim do të ndiqni një rrëfim, një përmbledhje rrëfimesh për veprimtarinë e këtij regjisori, këtij personaliteti të artit kosovar dhe shqiptar në përgjithësi, gjithsesi edhe vlerësimet që japin për Bekim Lumin personalitetet të ndryshëm, kryesisht nga fusha e artit dhe fush veprimtaria njëjtë me Bekim Lumin. Regjisori dhe profesori i Fakultetit të Arteve në Prishtinë, Bekim Lumi, ju dorëzua vdekjes pas një betejë rreth 2 vjeçare me kancerin. Trupi i pajet i regjisorit që u quajt emblem e teatrit modern shqiptar, do të qëndrojë në Teatrin Kombëtar të Kosovës që nga mesdita e së martës. Do të ketë një mbledhje komemorative dhe homazhe. Edhe ditën e varrimit të Bekim Lumit, aktorët do të dalin në skenën e teatrit për të luajtur një pjesë nga shfaqja e fundit, Arturo Uy. Më pas, korteshi mortor do të niset për në varrezat e qytetit në Prishtinë, ku në orën 14, trupi i Bekim Lumit do t'i dorëzohet tokës. Më 14 qershor 2018, ishte kronika jonë e fundit që transmetuam në lidhje me një vepër të profesorit e regjisorit Bekim Lumi. Atë natë në TKK u inskenua shfaqja Arturo Uy, që u shfaq në 120 vjetorin e lindjes së autorit, përkatësisht në përvjetorin e 20 të krijimtarisë artistike të regjisorit. Atë natë Bekim Lumi nuk ishte prezent, për kundër se sala e teatrit ishte mbushur plot. Pas shfaqjes, aktori në rolin kryesor, Bujar Ameti tregoi se regjisori nuk ishte mirë me shëndet. Regjisorin Bekim Lumi do ta kujtoj shumë kush në breza të ndryshëm, por ata që do ta bëjnë të mundur mbamendjen për këtë personalitet janë bashkëpunëtorët, bashkohësit e tij. Bekimi iku, por la vepra, thot dramaturgu Haqif Mulliqi. Profesori universitar thot se ky personalitet do të jetë subjekt studimesh në të ardhmen. Po mendoj që do të jetë subjekt i një i studimeve në të ardhmen, dhe unë sinqerisht presoj që disa prej studentëve të ti do përpiqen të ndjekin rrugën e ti të avancuar artistike, vizionin e ti të kompletuar artistik. Është humbje e madhe për Prishtinën dhe për gjithë artistët shqiptarë, thot aktorja Melihate Qena. Ndërka që aktori Fatmir Spahiu thekson se me vdekjin e Bekim Lumit është krijuar një boshllëk në teatrin shqiptar. Është një humbje shumë e madhe, jo vetëm për Prishtinën, po për krejt komunitetin artistik, këndej edhe këtu edhe në Shqipëri edhe në Maqedoni edhe në barë trevat shqiptare. Sot ka vdek një, si me thonë, një thesar shumë i qmue shumë i teatrit edhe në përgjithësi artit shqiptar. Dramaturgu Arjan Krasniqi ka qenë student i Bekim Lumit. Për të, profesori ishte figura emblematike e teatrit bashkohor shqiptar. Nëse ekziston një figurë emblematike në teatrin bashkohor modern, në regjinë moderne shqiptare, jo vetëm Kosova, e ka një emër Bekim Lumi. Si tillë mbetet i veçan, me idetë e ti, format edhe mënyrën se si e ka konceptuar dhe realizuar teatrin. Regjisori Agim Selimi thot se Bekim Lumi ishte detajist dhe regjisor që njihej me punën e pakursyer. Ndërka që regjisori e aktori Arbnesha Grabovci Nigja thot se do të kujtohet si i pari që ushtroi teatrin e absurdit. Që shfaqjet e tij kanë zgjatë edhe me një vjet e më tepër, vetëm që produkti final, shfaqja kur del të jetë sa më e realizueme, ka qenë një njeri i cili kurs është dorëzue dhe një farë mënyre besoj që ka qenë njeri i cili ka jetu për teatr. Bekimi i takon pleadës e regjisorve të ri i cili ka lënë mjaft vepra pas vete dhe për kundër moshës e re dhe që iku në la në moshën e re,
ai identifikohet me një teatr të absurdit, me një teatr i cili është shumë modern edhe ndër të paret e ka praktikuar teatr këto atë lloj aktrimi. Pas publikimit të lajmit për vdekjen e artistit Bekim Lumi, kanë shprehur ngushëllime krerët më të lartë të vendit. Presidenti Hashim Thaçi shkruan: "I dhimbshëm lajmi për vdekjen e parakoshme të mikut tim Bekim Lumi. Si artist dhe si regjisor, Bekim Lumi kontribuoi shumë për artin, teatrin, kulturën dhe për edukimin e artistëve të rinj. Ngushëllim e familjes Lumi dhe të gjithë artistëve, miqve dhe bashkëpunëtorëve të tij." Ndërkaq kryeministri Ramush Haradinaj shkruan: "Pikëllues lajmi për kalimin në amshim të regjisorit Bekim Lumi, ndër më të veçantit në artin skenik të Kosovës. Ikja hershme e Lumit kaloi një zbrazësi të madhe në familje, në shoqëri dhe sidomos në artin e regjisë. Ai nuk reshti për 3 dekada me radhë të jepte vulën e tij origjinale artit dramatik të Kosovës. Ngushëllimet sinqerta familjes Lumi, të gjithë atyre artistëve që punuan me të, si dhe miqve të shumtë." Bekim Lumi ishte profesor në Universitetin e Prishtinës. Në listën e krijimtarisë së tij artistike rangohen një varg veprash, 10 shfaqje teatrore, pjesëmarrje në festivale të ndryshme ndërkombëtare. Ushqua për veprimtari botuese profesionale dhe publicistike në fushën e teatrit, si dhe për pjesëmarrje në konferenca, simpoziume e debate ndërkombëtare.